U raportua se është e fejuar, reagon Ledjana e përputhen. Protagonistja e emisionit përputhen sot është komentuar në rrjetet sociale. Në media ka qarkulluar lajmi se ajo është e fejuar dhe po vazhdon të qëndroj në përputhen. Mirë po, Ledjana ka mohuar këtë duke publikuar një postim në storyn e saj në Instagram dhe ka kritikuar mediat. Edhe ju gazetarë të ndyrë, apo çdokush tjetër që nxjerr lajme të pavërteta, jeni thjesht llumi i shoqërisë tonë. As të bëj story për ju nuk e meritoni, por megjithatë vazhdoni shpikni meqenëse kur në jetën tuaj nuk keni ditur të bëni diçka me vlerë. Puç, ka qenë fjalët e Ledjanës. Ndryshe, lajmi si Ledjana ka qenë e fejuar, qarkulloi pas gjithë trazirave që shkaktuan Andi, Teja dhe Bearte.